Aksioni për prishjen e banesave të bregu i Lumit, me qëllim realizimin e projektit të zgjatimit të bulevardit të ri, ka sill reagimin e presidencës, që e konsideron kohën e zgjedhur për të nxjerrë qytetarët nga shtëpia e tyre dhe mënyrën e veprimit, një logjikë jo shtetërore, tinzare dhe që nuk reflekton asnjë mbështetje ligjore. Presidenca thotë se përdorimi i gazit losjellës është një akt i papranueshëm, ndërsa forcat e policisë së shtetit kanë ndërhyrë në banesa në mënyrë brutale dhe aspak profesionale. Zëthënë si presidentit të Republikës i bënthire qeverisë dhe bashkisë të Tiranës që do të tregoj vullnet për zgjidhjen e këtij konflikti. Si pas ti, kërkesat e banorve për dëmshpërblim nuk janë trajtuar në themel as nga bashkia Tiranë dhe as nga qeveria. Këta banor nuk mund të trajtohen si zaptus, por institucionet publike të angazhohen për të zgjidhur ligjërisht problemin edhe nëse nuk ekziston të nxjerrë një akt nënligjor për kompensimin e këtyre familjeve. Qeveria në raste të ngjashme dhe identike me këtë rast, kur ka patur vullnet, ka mbajtur qëndrime pozitive për gjatë viteve 2011, 2012 dhe 2015 në zbatimin e disa projekteve të infrastrukturës rrugore, të tilla si zgjatimi i bulevardit Zogu i parë, pjesa e parë, pjesa tjetër unazës së madhe, segmenti pallati me shigjeta kopshti zoologjik, si dhe unaza hyrëse e qytetit të Vlorës. Nga ana tjetër, presidenca i kërkon avokatëve të popullit dhe prokurorisë të hetojnë veprimet e policisë dhe organeve publike dhe të dërgojnë përpara drejtësisë të gjithë personat përgjegjës.